Tjetër të rushdim Aliqit në Likoshan, i cili ka nevoj për ndihmen tonë, ndihmen tuaj. Paci rushdim para në një kohë ka fillu një shpi, për në pamonësi që ta përfundoj shpia u metë veç ndërtimi i vrarë, të më honë pakullu. Na jemi orë këtu që mi bëha për gjitha tyne që kanë mundësi, në ndihmojnë, me vazhdo ndërtimin e asoj shtepije, që kësoj familje t'ja lecojmë jetën, t'ja bënë në soma të mjetë. Paci rushdi e ka dhe një rast, pak ma t'im shumë, që në luft ka posë, që i kene plakun në që i në hëllë krejtë, bëj i bëvarket, bobe në zdoftë, në unë në plakun në vërë, më kanë brej shkjetë, më kanë bërë lamë, më kanë pastinë një shpim, më kanë lonë për zdekte, për i ka dy që i shmerë dhe dhja, e ku metëm që shtë. Që shpia ku më nisë, më kanë një mudej që të së dhejë pa doja, së dhejë pa dhejë të ishme përdi e të ashtë. Qikë e ka një ljuk në plagum, qikë anë anë mush. Plagum në... Mëne qikë e dhevër e për posë. Këta unë rëbëllik nejnës, tëtë mush s'kom pasë nime vesh. Shumë më t'i kanë tash. Dhe mërë ditë e këna posë qikë në spital. Tha qa këna posë mundësia dhe me arritë shpinë, ma shumë s'kena mujtë të dhevë për smutë. Dhe si këna bëmë dhe pore me asheru paksinje. Së da dhe të mëjtë paksin, që me dhëmë bëjë, kënë luftë, kënë burën ma kanë rejë, unë kanë rëmë edhe dhe që i ka të mundë të këtë në kënë. Plagështë, da? Më kanë pasë rëmë, mëse ma plakëm qikë në vërë në malë, vjeve në shdëktë, vjeve në plakëstë, dhe që këna jekë bëfë. E ta shë nesëm që të shpijë, në qasë i jasë e bimë, ka patë që të të nga një mu, ku shko më si ma një mu, zëti një mu, zëti është për mleftë. Shoka, për një shpijë jenë a bërë, jasëm kjeshëm me vjetë, a pëko buba, gjarë në zhoba, gjithë qka pëko, për që me bëmë. S'kena mund të më shërë. Mija vëgër. Më hopë shini dhe vetë, të dytë janë invalid luftët. Pa mundësi që të punojnë ose diçka. Edhe nga vitërsia e moshës, ushtë e pa moshë për që të arrimë. Edhe ta përpundojnë në shpi. Pas një aksioni që kemi marë pra disa ditëve, e një shtëpi e Gjevadu Bufësit, shpia fatë mirë, u përfundu me sukses, folë ba mirëzve që të nga kanë bo mirë, ndërsa një pjesë e parave, dhe ma unë bërë, edhe atë pjesë na e kemi dediku për këtë familje, me vartu për mërëmetimin e shpisë. Pa që rushdi, urime, kësmet shpia ku njësit më bo mërëmet, e kësmet me Allah dhe përfundan që shumë mas mirë. Urime. Por edhe për atë shumë që kemi, dhe ma nuk mjafton për përfundimin e kësoj shpije komplet, i lusëm gjitha ata që kanë mundësi, me në një mu me na përgra, edhe përshujnë gjendën e kësoj familjes që ta gëzojmë këtë familje, ta qesim në një shpi të rejë, që të kanë mundësi të bëjnë jetën sa më të mirë, si familje tjera, ashtu edhe këta. Janë një familje cila besoj që javë lejnë, me një mu, janë familje sakrifikune në lukë, përshin edhe vetë, ju ba mirës, Allah ju shpërblejtë, në gjitha ta që kanë gjithë zema, zotë ju një murë, e isha Allah këta kismet e gëzojnë shpinë, e rejtë.